Të nderuar zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Në këtë edicion do të ndiqni. Nis viti i ri shkollor, 32.000 fëmijë ulen për të parë në banka dhe këtë vit do të vazhdojmë mbi ngarkesa në klasa dhe mësimi me turne. Nga sot kalimi në rrugën e Kombit bëhet me pagesë, policia merr në ruajtje sportelet, por banorët e Kukësit pranojnë tarifën prej 100 lekësh. Presidenti Meta takohet me Papa Francesku në Vatikan, ati shenjë vënëduke harmoninë fetare dhe bën apel për të ruajtur familjen. Mirëmbrëma, ndër të tjera në këtë edicion do të ndiqni. Debate brenda koalicionit opozitar për bojkotin e zgjedhjeve lokale, me diu kërkon pjesëmarrje në votive, ndoka vë kushti ikjen e Ramës. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes James Mattis takohet në Shkup me kryeministrin Zaev, konfirmon mbështetjen e SBA-s për referendumin e 30 shtatorit. Shkollat hapën dyert këtë të hënë për të pritur 480.000 nxënësit në gjithë vendin, ndërsa 32.000 fëmijë ulën për të parë në banka dhe nisën rrugën e dijes. Me gjithë premtimet mbi ngarkesën klasa dhe mësimi me turne do të vazhdojnë edhe gjatë këtij viti shkollor. Zgjimet e vona dhe pushimet mbaruan. Nga sot të gjithë nxënësit të arsimit para universitar filluan mësimin. Të shoqëruar nga prindrit ose gjyshrit qerët në mëngjes, mes trafikut të rënduar, të gjithë kanë nxituar të kapin orën 8, fillimin e mësimit. Më të vegjëlit, disa dhe të përgjumur, nuk fshehin emocione dhe as lotët në këtë fillim të ri. Doja që të rinte mami këtu, po jo te u bori. Desha mami. Po ti a shkoje në Kopësht më përpara? Po, shkoja. Po në Kopësht qaje kur ikte mami? Ja. Po sot pse qave? Po nuk e njoh mjekët. Nuk e njeh ambientin? Po mësusja si të duk? Bukur. Ti ke qenë më përpara në Kopësht? Po. Që do thot i njeh shkronjat? Po çfarë ke shkruar këtu? Emrin tim, do me thënë unë jam Era. Më të rriturit mezi kanë pritur të takohen me shokët. Dikush është trishtuar pasi mësuesja fillores nuk mund ta ndjekë edhe më lart, ndërsa të tjerë mendojnë se pushimet zgjatën pak. Mëzi e prisha. Kishe të njëjtën klasë? Po. Unë fillova klasën e 5 sot dhe nuk kisha më shok mësuesen time, edhe unë gjita një katë më lartë edhe ndihem si më e vetmuar. A bët mësim sot? Po, bërëm. Vetëm gju bërëm. Ti je turni parë apo turni dytë? Turni parë. Më mirë që e kështu? Po. Librat i ke marrë të gjitha? Po. Doja të zgjashtnin dhe pak pushimet. Më duken sikur ikën shumë shpejt. Por shkolla filloi dhe këtë vit të gjithë janë pajisur me libra, të paktë janë titujt që u mungojnë. Por kur flitet për Tiranën, ky fillim viti ka gjetur shkollat edhe më të mbingarkuara. Për këtë arsye mësimi do të vijojë me turne. Për shkak të kërkesave të larta që ka pasur gjithmonë gjimnazion dhe vazhdon të ketë, edhe këtë vit ne e vijojmë mësimin me 2 turne, por megjithatë, edhe pse me 2 turne, ne jemi përpjekur që të krijojmë kushte optimale nxënësve, që ata të kenë të gjitha kushtet për të mësuar, për të përballuar këtë sfidë të vështirë që kanë nisur në ditën e sotme. Përjashtim nga mësimi pasdite nuk bëjnë as më të vegjëlit. Si paradite, ashtu edhe pasdite, numri fëmijëve është mbi norm, 40 për klasë. Nëse klasat e para janë me 40 nxënës, po klasat më të larta janë po kaq apo më shumë? 2 klasat e tjera që janë paradite, klasë e 2 40 nxënës, klasë e 3 njëra prej tyre është paradite, po kështu me aftësi ndryshe, 40 nxënës. Kurse klasat e tjera janë 38, 39. Shumë janë, por unë në natyrën time jam sociale dhe jam shumë dashamirës edhe i mirë kuptoj. Këtë vit shkollor nisën procesin mësimor 480.000 nxënës, ku 32.000 janë ulur për herë të parë në bankat e shkollës. Në ditën e parë të shkollës, kryeministri Edi Rama premtoi ndërtimin e shkollave të reja për t'i dhënë fund mbi ngarkesës, duke ju referuar rastit të shkollës Kosova, i akuzoi kundërshtarin politik që tentoi të ndërtonte pallat në vend të një institucioni arsimor. Kryeministri Edi Rama dhe Ministria e Arsimit Lindita Nikola zgjodhen shkollën Kosova, e ndërtuar nga e para, për të uruar nxënësit dhe mësuesit.
Shefi i qeverisë solli në vëmendje se administrata e kaluar e bashkisë planifikoi ndërtimin e një pallati në vend të investimit në funksion të shkollës së dijes. Këtu në këtë truall u ngatruan të gjitha së bashku, që nga babëzia deri tek korrupsioni i gjykatave. Administrata e kaluar e bashkisë e vurin plan të ndërtonte pallat dhe pastaj më në fund ky makth mbaroi me ndryshimin në Bashkinë e Tiranës dhe me futjen në rrugë të projektit të ri. Sigurisht, kur kthen kokën majtas, nuk kupton ç'a ndodh djathtas. Dhe besoj që është koha dhe së bashku me Erionin do ta çlirojmë edhe pjesën djathtas në mënyrë që të kemi një hapësirë të denjë midis shkollës Kosova dhe gjykatës. Në krah të kryebashkiakut Velia, i kryeministri Rama premtoi se shumë shpejt do të nisë ndërtimi i 17 shkollave të reja, të cilat do të japin fund mësimit me turne. Janë 17 shkolla që do të financohen nga programi 1 miliard për ndërtimin i qeverisë dhe janë 17 shkolla që tani më janë në fazën finale të fillimit të zbatimit kontratave që do të jenë në vazhdën e kësaj pamje dhe të kësaj cilësie të re për shkollat ku shkojnë fëmijët tanë. Në shkollën Kosova, e cila tashmë është më modernja, do të mësojnë gjithsej 600 nxënës. 150 shkolla sipas opozitës janë mbyllur në të gjithë vendin. Deputetët e PD si quajtën vendimet e ministrisë të palishme pasi nuk është pyetur as komuniteti dhe as pushteti vendor. Deputetët e Partisë Demokratike kanë udhëtuar sot drejt zonave të tyre elektorale për të ngritur shqetësimin për mbylljen e 10 shkollave. Kryetarja e Komisionit të Medias dhe Arsimit, Albana Vokshi, ka deklaruar se situata është e rëndë për shkak se janë mbyllur plot 150 shkolla. Nuk janë mbyllur vetëm klasa kolektive, ashtu sikurse Ministria e Arsimit pretendon, po janë mbyllur shkolla, madje edhe shkolla mëm, dhe një pjesë prej tyre shkolla që kanë vlera shumë të rëndësishme historike, është mbyllur sot dhe kemi denoncuar nga deputetët e Partisë Demokratike, është mbyllur sot shkolla në vendlinjen e Fishtës, është mbyllur sot shkolla në vendlinjen e Azdrenit. Janë mbyllur shkolla të cilat janë hapur që në 1920-1926 me para të emigrantëve shqiptarë në Amerikë dhe sot rilindja e Ramës i mbyll. Sipas Partisë Demokratike, mbyllja e shkollave është bërë në mënyrë të palishme, pasi vendimi duhet marrë pas konsultimeve me komunitetin e pasi bashkia të ketë sjellë një propozim me shkrim. Vetë deputetët demokrat kanë takuar prindrit në zonat ku shkollat tashmë janë mbyllur për të njohur me vështirësitë me të cilat ata përballen, tashmë që duhet të transferojnë fëmijët në godina të tjera, larg banesave të tyre. Kreu i qeverisë Edi Rama i quan shfaqje me kukulla deklaratat e Partisë Demokratike mbi situatën në shkolla. Sipas tij, opozita nuk bëri asgjë tjetër përveç se zhyti në padituri fëmijët për shumë vite. Të pabesueshme shfaqjet e kukullave opozitare në mbrojtjet klasave kolektive, një kancer që kemi nisur ta operojmë me guxim, shkruan kryeministri Rama në postimin e tij në Twitter. Në reagim theksohet se reforma në arsim po lufton analfabetizmin me dëftesë që përhapi opozita. Do të mbetemi tek i njëjti argument nisja e vitit ri shkollor, këtë radhë me një bisedë në studio me nënkryetarin e Bashkisë së Tiranës, Arbi Mazniku. Zoti Mazniku, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, është kënaqësi të shtu. Atëherë sot nisi mësimi në arsimin publik para universitar, por në Tiranë në disa shkolla prap vazhdon pra mësimi me turne. Kur pritet të zgjidhet ky problem këtë mandat apo duhen dhe 4 vite të tjera? Problemi i shkollave me turne është një problem tradicional i qytetit të Tiranës, një qytet i cili ka kaluar nga një qytet i cili 25 vite më parë kishte më pak se 200.000 banor, në qytet i cili ka 1 milion banor sot, pra është 5 fishuar. Nga ana tjetër, padyshim që gjatë këtyre 25 viteve nuk janë 5 fishuar numri shkollave, nuk është 5 fishuar numri i klasave, por ama lajmi i mirë është që ndryshe nga një 4 vjeçar më parë, në cilë nuk pati asnjë shkollë të re, të ndërtuar, sot ne inauguruam shkollën e 4 të re, të bërë brenda 3 viteve. Është
të avancuara punimet në shkollën e 5, shkollën Servet e Maçe, e cila do të hapet për vitin që vjen. Dhe gjithashtu shumë shpejt fillojmë themelet e ndërtimit të 17 shkollave të reja, 17 të reja, të cilat e mbyllin përfundimisht konceptin e shkollave me dy turne. Pra, do duhet, është bërë analizë që vitet e para të administratës zot Veliaj, që duan 21 shkolla të reja në qytet për ta mbyllur përfundimisht këtë problem, një problem tradicional dhe shumë problematik i Tiranës, i cili shkatronte në thelb mënyrën se si njerëzit jetojnë, dhe kemi një agjendë të qartë, me afate të qarta, një proces qartë, se si këtë problem do ta zgjidhim brenda një afati të shkurtër. Ne besojmë që në krye të 2 vjeçari, pra një pjesë e shkollave do të jenë gati tashmë për shtatorin që vjen sot një vit, dhe pjesa tjetër do të jenë sigurisht gati për shtatorin tjetër më pas, dhe në 2 vjet jemi besim plot që kjo proces do jetë mbyllur, dhe çështja e shkollave me dy turne do jetë mbyllur në këtë moment. Ju si bashki po përgatiteni të shtoni Tiranës dhe 3 njësi të reja administrative. Flasim për zonën e Freskut, Astirin dhe Kodrën e Diellit. A keni planifikuar ndërtimin e shkollave dhe çerdheve në këto 3 njësi të reja? Padyshim, një pjesë e shkollave, 17 shkollave që unë përmenda që ndërtohen, janë shkollat cilët i shërbejnë këtyre zonave. Pjesë e arsyes pse menduam që të krijojmë këto lagje të reja të Tiranës është sepse ato ishin zona të cilët ne mund të quajmë që nga pikëvështrimi administrativ ishin pothuajse një skizofreni. Ishin pjesë e ish komunave, të cilat nga pikëvështrimi strukturës mendoheshin si zona kryesisht rurale, por ama në thelb, kushdo që shkon në zonën që njihet në Tiranë në mënyrë kolokiale si zona e Astirit, pra ose në zonën më afër qytetit të njësisë administrative Kashar, aty ka 26.000 apartamente. Aty banojnë sot më shumë se 80.000 veta. Për ta bërë referencë pak a shumë, mund ta zbrasësh gjithë qytetin e Korçës, të tërin, dhe njerëzit do t'i zinte në vetëm në atë zonë, në ndërtimet që jetojnë aty. Nga ana tjetër, kur ajo zonë është planifikuar nga administratat e zonës, nuk janë planifikuar asnjë nga shërbimet mbështetëse. Pra nuk është planifikuar siç duhet rrugët, nuk janë planifikuar siç duhet hapësirët e gjelbra, nuk ka hapësira shërbimesh, nuk ka shkolla, nuk ka çerdhe, nuk ka kopshte, nuk ka shërbim me ujë. Dhe ne jemi duke bërë eksaktësisht këtë. Vit pas viti jemi duke përmirësuar infrastrukturën. Tashmë aty do të ketë shkollat e reja dhe po kështu në secilin prej 3 njësive të reja që i shtohen qytetit. Logjika ka qenë duke i krijuar si lagje, mund të fillojmë t'i konceptojmë si tilla dhe nga pikëvështrimi administrativ, po dhe nga pikëvështrimi i volumit të investimeve që do të shkojnë aty. Janë bërë shumë investime në kopshte dhe çerdhe, por ndërkohë ka dhe një numër të madh të regjistrimeve. Flasim në këtë moment ka dhe 40 deri në 50 fëmijë në grupe që duket as pak normale. A keni planifikuar të bëni investime të reja pasi Tirana po shtohet çdo ditë? Problemi që kemi është që një farë mënyre ne kemi rënë viktime e suksesit të modelit. Duke qenë se çerdhet dhe kopshtet publike janë bërë institucione shumë të mirë ndërtuara, me funksionim shumë të mirë, me shërbim shumë të mirë, me tashmë me një menu të rinovuar shumë të shëndetshëm për fëmijët, kërkesa ka ardhur në mënyrë masive duke u rritur. Sot ne jemi në një nivel i cili shkon pothuajse 22-23 kërkesa për secilin prej vendeve që ne mund të kemi. Nga ana tjetër, duhet kuptuar nga gjithë qytetarët, dhe ky është një sistem që ne duhet ta bëjmë gjithë bashkë si shoqëri, që ky është shërbim i cili i kushton qytetit. Sot, nëse ne do të bëjmë llogari, një fëmijë në çerdhe i kushton qytetit rreth 780 lekë në ditë, kosto integruar ku përfshihen të gjithë shërbimet. Ndërkohë që një familje pagon për të më pak se diçka më shumë ose diçka më pak se 100 lekë. Që do thotë raporti është 7 me 1. Pra, një familje që çon një fëmijë në një çerdhe apo një kopësht pagon rreth 1/7 asaj që është kostoja e ofrimit të shërbimit. Dhe kjo është një debat që ne duhet ta bëjmë si shoqëri, nëse duam këtë shërbim ta bëjmë më të madh, atëherë si mund ta përballojmë? Dhe mënyrat janë të thjeshta, ose do duhet që të shpenzojmë më shumë para nga buxheti për këtë çështje, që do të thotë duhet lëmë disa gjëra të tjera pa bërë, ose duhet të gjejmë një mënyrë se si kostoja të ndahet në mënyrë alternative. Ne jemi duke menduar tashmë dhe jemi duke diskutuar me Këshillin Bashkiak për krijimin e një koncepti të ri të çerdheve dhe kopshte, e cila quhet çerdhe dhe kopshte me bazë komunitare. Çdo thotë kjo, logjika është që ne të krijojmë një strukturë çerdhe ose kopësht, por më pas administrimi i saj të bëhet në mënyrë të bashkërenduar nga prindrit e fëmijëve që do të çojnë fëmijët aty. Pra, komuniteti i prindërve do ketë drejtën të emërojë drejtoreshën sipas një standardi të caktuar, dhe më pas po komuniteti i prindërve mbikëqyr të gjitha shpenzimet që duhen për të menaxhuar çerdhen, për të pasur apo kopshtin, për të pasur ushqimet, për të pasur gjithë administrimin e saj, dhe kjo është prapë dhe pagesa e këtyre kostave është një përgjegjësi e vetë e prindërve, ku bashkia më do të marrë rolin e ofrimit të asetit, pra të vendit ku ndodh çerdhja dhe kopshtja, duke i hequr pra këtë kosto shërbimit. Por ama logjika e zmadhimit të shërbimit me mekanizmin ekzistues është një shërbim i cili duhet
dim që është një shërbim i cili kushton shumë. Kam një pyetje të fundit, çfarë masash janë marrë për të garantuar rregull dhe siguri në shkolla për të sezon? Ne, Ministria e Arsimit, së bashku me Policinë e Shtetit dhe së bashku me Policinë Bashkiake, kemi një set masash për sa i përket sigurisë në çerdhe dhe kopshte dhe shkolla, që kanë të bëjnë që nga siguria fizike e tyre, kemi mënyrë se si Policia e Shtetit ashtu dhe Policia Bashkiake kemi bashkëndruar masat për sigurinë e tyre gjatë ditës dhe gjatë natës, gjatë gjithë ditëve të mëngjesit prej orës 8:10 deri 8:20 deri orën 8:10. Ne kemi grupe vullnetarësh, po dhe njerëz Policisë Bashkiake që ndihmojnë njerëzit përpara çdo hyrje të shkollës për të kaluar ato zakonisht në zona ku ka trafik, pra përpara shkollës. Gjitha shkollat kanë sinjalistik të qartë përpara tyre, për të bërë të qartë edhe për druzë këmsor, po edhe për mjeteve që është një zonë e cila ka shkollë dhe duhet që trafiku të jetë i ndryshëm. Dhe këtu sigurisht ne kërkojmë bashkëpunimin e gjithë qytetarëve, në mënyrë që në këto zona dhe në zona ku ka shkolla, nëse mund të evitojnë kalimin në to në oraret e fillimit mësimit, pra ora 8:10 deri në orën 8:05-8:10 kur mbaron trafiku, në mënyrë që të japim prioritet lëvizje aty fëmijëve dhe mos tentojmë të kalojmë të gjithë që nga ajo rrugë ku e dim që ka një shkollë. Do të ishte një ndihmë shumë e madhe nga ana e qytetarëve që mundojmë që zonat që janë shkolla të japin një farë ekskluziviteti për dërinë për shkollë. Zoti Mazniku, ju falenderoj që ishit me ne në studio sot. Kushdo që ka udhëtuar sot në rrugën e Kombit është detyruar të paguajë tarifën përkatëse. Forcat e policisë morën në ruajtje sportelet e kompanisë koncesionare për të evituar ngjarje si ajo e 31 marsit, por banorët e Verilindjes duket se e kanë pranuar çmimin për 100 lekësh e përpasoj nuk pati asnjë protestë. Prej orës 00 të ditës së sotme ka nisur aplikimi i pagesave në rrugën e Kombit bazuar në kontratën e koncesionarit përkatës me qeverinë shqiptare. Qytetarët janë drejtuar sporteleve të koncesionarit bazuar në aplikimet e pagesave që kanë kryer më parë ose mbi bazën e pagesave standarde. Forcat e policisë ishin vendosur pranë vend pagesave, por ndryshe nga protesta e dhunshme e 31 marsit, asnjë incident nuk u shënua. Kuksianët dhe banorët e tjerë të Verilindjes duket se kanë pranuar taksën e kësaj rruge, por ka edhe shoferë udhëtar të tjerë që nuk janë të kënaqur. Kjo është skandal, pse dy standarde? Kjo është rruga e Kombit, rruga e gjithëve, një standard ka, një pagesë. Ku ka ti të pagush shumë, ti të pagush, ne tatojmë nga shteti gjithë. Në pikpyetje mbetet ende çmimi i biletave të autobusëve. Nuk kena gjendje me fola si gjana të shohim, të janë vetëm koste që s'di se çfarë më thon. Ky drejtues kamioni ka bërë zgjedhjen e tij duke blerë një abonem me shumë kalime. Jemi të kënaqur shumë me shërbimin, se e ka marrë koncesioni, s'kena pas asnjë probleme, as dimrit, as verës. Por një tjetër shofer thotë se një udhtim 46 euro vajtëardhje do të sjellë rritje të kostove dhe çmimeve. Shumë e madhe është, jo është për tepër e madhe. 22,60 cent një drejtë, më dhe 1,22 është katastrofë shumë. Ndikon të populli ju, se këta është do të me ngri transportin. Të vetmit që janë lehtësuar nga çmimet standarde janë banorët e Kuksit, Hasit e Tropojës. Ata do të paguajnë vetëm 100 lekë. Çdo mjet që i korrespondon qarku të Kuksit, targat e të cilit janë futur në sistem, si dhe çdo banor do të verifikohen përpara se të paguajnë çmimin e reduktuar. Ndërkohë tarifa për automjetet e tjera do të jetë 660 lekë ose 5 euro. Vendimi zyrtar i qeverisë përcakton edhe 3 kategori të tjera në nevojë që përfitojnë nga skema lehtësuese për përdoruesit e rrugës. Papa Francesco priti sot në Vatikan presidentin e Shqipërisë Ilir Meta dhe familjen e tij. Ati shenjtë vlerësoi bashkëtesën fetare dhe ringritjen shpirtërore pas regjimit komunist. Presidenti dhe kreu i Kishës Katolike diskutuan edhe për çështje aktuale si emigracioni dhe ruajtja e familjes. Presidenti Ilir Meta u prit në një audiencë të posaçme nga ati shenjtë Papa Francesco në Vatikan. Në takim presidenti ishte shoqëruar nga familja e tij. Ndërkohë gjatë bisedës me atin e shenjtë, presidenti Meta e falenderoi atë për lartësimin mbarbotror të simbolit më domethënës shpirtëror të kombit shqiptar Nën Terezës përmes shenjtërimit të saj, por dhe me lumturimin e 38 martirëve dhe krijimin e kardinalit shqiptar Ernest Simoni Troshani. Të dy nënvizuan rëndësinë e jashtëzakonshme që merr në ditët e sotme modeli shqiptar i harmonisë ndërmjet bashkësive të ndryshme fetare. Ati shenjtë vlerësoi forcën e shqiptarëve dhe përkushtimin e tyre
për të ringritur shpirtërisht pas periudhës së gjatë të shtypjes dhe ndalimit të besimit. Papa nënvizoi edhe arritjen e drejtanishme të Shqipërisë, veçanërisht në fushën e lirisë së besimit, dhe shpreh mbresët e tij të jashtëzakonshme nga vizita në Shqipëri dhe mikpritje që u rezervua gjatë kësaj vizite historike. Presidenti Meta dhe Papa Francesku diskutuan gjithashtu edhe për çështjet e emigracionit, luftën kundër varfërisë, rëndësinë e ruajtjes së ambientit dhe kujdesin ndaj familjes dhe veçanërisht ndaj gruas dhe fëmijëve, në këndvështrimin e ndërtimit të një shoqërie më njerëzore dhe me një botë më të paqet. Presidenti Meta i dhuroi Papës një ikonë të shënmërisë, dhuratë e cila është vlerësuar nga Ati i Shenjtë. Aleatët e Partisë Demokratike ndajnë qëndrime të ndryshme mbi bojkotin e zgjedhjeve lokale i mbështetur së fundmi nga ish kryeministri Berisha. Republikani Mediu është pro pjesëmarrjes në votime, ndërsa kreu i PDK-s Nard Ndoka i quan aventur zgjedhjet me Ramën në qeveri. 9 muaj para zgjedhjeve lokale, skenari që opozita të mos marrë pjesë është një ide që po shfaqet në debatin politik në kampin e djathtë, veçanërisht pas pozicionimit pro kësaj linje të ish kryeministrit Sali Berisha. Por ashtu si brenda Partisë Demokratike dhe aleatët janë të ndarë, nëse opozita duhet të bojkotojë apo jo procesin elektoral. Republikanët janë kundër e demokristianët janë pro. Unë mendoj që opozita ka vetëm një rrugë për të fituar autoritet, pushtet edhe për ndërtuar shtetin që mendon, dhe ky është procesi zgjedhor. Besoj se do të jetë një aventurë që ne sërish t'i besojmë këtij kryeministri që të futemi në zgjedhje me të njëjtat disavantazhe që opozita ka në aspektin e standardeve të zgjedhjeve. Pavarësisht pozicioneve të ndryshme, të dy politikanët lexojnë me të njëjtin shqetësim realitetin politik. Të dy gjykojnë se kryeministri Edi Rama i blen zgjedhjet, përdor krimin, paratë e drogës e kontrollon gjyqësorin, një situatë që e bën garën të pabarabartë e për këtë arsye, qëllimi kryesor i opozitës duhet jetë largimi i tij. Aksioni i opozitës besoj që kryesisht do të jetë për largimin e kësaj qeverie, për largimin e kryeministrit si personi që nuk mund të realizojnë zgjedhje të lira të ndeshme. Por sipas aleatit tradicional të Partisë Demokratike Mediu, përveç përpjekjes për të larguar këtë qeveri para zgjedhjeve, opozita duhet të reformojë vetveten, duke sjellë shembullin e rrugës që e djathta ndoqi në vitin 2005 kur fitoi zgjedhjet. Opozita filloi të shikonte veten e vet problemet me veten e saj, komportimin me faktorin ndërkombëtar për njëkohësisht në komportimin e saj të brendshëm. Arriti që të grumbulloj të gjithë faktorët politikë të së dhe për më tepër ofroi alternativa të reja që nuk kishin bërë thjesht me pushtetin e Berishës apo të opozitës asaj kohe, por me pushtetin e qytetarëve shqiptar, duke ndërtuar alternativën e Komitetit të Orientimit Politikave ku erdhën shumë figura të reja. Pak ditë më parë, ish kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi se do të ishte vetvrasje për opozitën nëse shkonte në zgjedhje me Edi Ramën kryeministër, duke rihapur një debat që opozita e zhvilloi edhe në vitin 2017, kur u ngujua në çadër për 3 muaj me qëllim largimin e liderit të mazhorancës Edi Rama. Opozita e quan krejtësisht legjitime kërkesën e antarëve të bordit të Amas për shkarkimin e kreut të këtij institucioni. Deputeti Luciano Boçi thot për Vizion Plus se Gentian Sala shkeli ligjin duke cënuar të drejtat e qytetarëve. Sipas një mbyllje e sinjalit analog, ishte një vendim personal i Salës. Deputeti demokrat një herës dhe antari Komisionit të Medias, Luciano Boçi, e cilëson si në shkelje me ligjin vendimin e Amas për ndërprerjen e transmetimeve analoge. Ka qenë një vendim i anshëm në shkelje të strategjisë, digitalizimit dhe në shkelje të ligjit për median, pasi është e përcaktuar qartë që ndërprerja e sinjalit analog bëhet në momentin kur pjesa më e madhe e popullsisë është pajisur me aparate digitale dhe ka në dispozicion transmetimin digital. Boçi komenton dhe kërkesën e disa antarëve të bordit për shkarkimin e kryetarit të Amas, Gentian Salaj. Kërkesa e bordit Amas është një kërkesë më së drejtë, pasi vendimi i një niveli të tillë për shkëputjen ndërprerjen e sinjalit analog nuk mund të ishte një vendim personal i drejtuesit Amas, por duhet të ishte një vendim bordi, çka do thotë një votim me shumicë në bord. Vetë zoti Salaj ka shkelur ligjin, nuk është hera e parë, që kur ka ardhur në detyrë, zoti Salaj është shkelsi më i madh i ligjeve që ekzistojnë. Në shumë momente, cilat i kemi debatuar, sikurse bëri dhe kësaj radhe, gjë që tregon që është thjesht një i komanduar nga interesat caktuara.
Mbyllje për disa ore transmetimeve analoge shkaktoi kaos dhe pakënaqësi si tek qytetarët, të cilët depozituan lumë ankesash. Për shkak të situatës së krijuar, ama u detyruar të shtynte deri më 15 janar afatin e digitalizimit. Policia italiane ka arrestuar në Foggia 2 shqiptarë të cilëve ju gjeti 800 kg kanabis në një furgon. Sipas policisë, 2 shqiptarët arrestuar janë Marcel Bracolari, 25 vjeç, dhe Giuliano Haxhira, 22 vjeç. Automjeti me drogë është pikasur nga forcat italiane të rendit, ndërsa po kryente manovra të dyshimta. Shoferi nuk i është përgjigjur urdhrit policisë për të ndaluar, ndaj ai është ndjekur nga patrullat. 2 mjetet janë përplasur me njëri tjetrin, ndërkohë që 4 persona që ishin në furgon tentuan të largoheshin me vrap. 2 prej tyre arritën të shpëtojnë, ndërsa 2 të tjerët u aratisën. Në brendësi të furgonit janë gjetur 800 kg marijuan me vlerë tregu 6 milion euro. Prokuroria kërkon 4 vite burg për gjyqtarin apelit Shkëlqim Miri, i cili akuzohet për korrupsion. Kjo mas dënimi u kërkua pasi u pranua kërkesa për gjykim të shkurtuar. Organi akuzës kërkon gjithashtu që Miri të hiqet e drejta e funksioneve publike. Arrestimi i tij u bë një vit më parë pas një hetimi të nisur nga prokuroria në akuzën e korrupsionit, pasi dyshohej se kishte përfituar 20.000 euro në këmbim të ndryshimit të veprës penale për një të dënuar. Sipas prokurorit të çështjes, i akuzuari nëpërmjet të afërmit të tij Kujtim Miri kishte marrë shumën e parave. Numri i turistëve është rritur disa herë krahasuar me vitin e kaluar. Ministri i Turizmit Blendi Klosi thotë se pritet që deri në fund të vitit vendin ton ta vizitojnë afro 6 milion turistë. Ministri Blendi Klosi tha nga Berati se Shqipëria po përballet me influks të madh turistësh që nuk e ka njohur më parë. Ai u shpreh optimist se deri në fund të këtij viti numri i tyre do të arrijë mbi 6 milion. Në këtë vit ne presim që vetëm turistë huaj, pasaportat huaja të regjistruara në kufirin shqiptar të jenë mbi 6 milion. Dhe këto turistë kanë nevojë që në Berat të kenë pikën e tyre të ndalesës. Dhe kjo nuk është më një teori, po çdo tur operator, çdo kompani që afron turizmin në Shqipëri, Beratin e ka një nga pikat në mos pikën kryesore. Klosi foli edhe për mungesën e punëtorëve të kualifikuar dhe bëri thirrje për më shumë rekrutime në 2 shkollat profesionale. Ministri i Turizmit kishte një apel edhe për bizneset, të cilëve u kërkoi të punsojë të rinj që arsimohen në këto institucione. Bukuritë e Beratit janë krijuar në shekull. Ajo çfarë kërkohet sot janë punëtorë të kualifikuar. Dhe ne në Berat kemi, si në radhë qytete të tjera, 2 shkolla profesionale. Jemi shumë larg me numrin e nxënësve që rekrutohen në shkolla. Komitetit biznes duhet gjejë tek shkollat, tek pedagogët, tek nxënësit, kuadrë të arshë. Pra, ky komitet biznes në 4 vitet që nxënësit nxjerrin arsim personal, mund të ketë kohë që këta filizat të rinj të shërbimit në qytetin tonë, t'i marrin, t'i trajnojnë, t'i provojnë, të ndihen mirë me biznesin e tyre, dhe praktikat mësimore gjithmonë më shumë bëhen pranë biznesit. Ministri i Turizmit theksoi domosdoshmërinë që në qytetin e Beratit të diversifikohet oferta turistike. Sipas tij, krahas shtimit të kapaciteteve akomoduese dhe shërbimit cilësor, duhet ringritur dhe sistemi i zejtarëve për të tërhequr të huajt. Policia e Vlorës arrestoi një 23 vjeçar i cili akuzohet për një seri vjedhjesh. Në prangat e uniformave blu përfundoi Erion Baraj, 23 vjeç. Nga hetimet rezulton se Baraj dyshohet të jetë autori i vjedhjeve në Orikum dhe Vlorë. Në cilësinë e provës materiale, policia sekuestroi bijuteri floriri me vlerë, unaza, varse si dhe mjete të ndryshme që shërbenin për kryerjen e vjedhjeve. Policia gjeti gjithashtu edhe rrobat që përdorte i riu për të maskuar kur hynte në përbanesa. Qeveria vendosi të ulë tarifat e përmbarimit për ekzekutimin e kredive me problemet. Çmimet e mëparshme ishin rritur ndjeshëm nga ish-ministra teknik të Partisë Demokratike, por u kundërshtuan nga shoqatat e bankave dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Pas shumë diskutimesh dhe kundërshtimesh, 2 ministrat Arben Ametaj si dhe Tilda Gjonaj kanë rishikuar udhëzimin për të ulur tarifat përmbarimore për ekzekutimin e kredive të këqija. Rishikimi erdhi si një domosdoshmëri pasi në verën e vitit 2017, 2 ministra teknika i drejtësisë Gazmend Bardhi si dhe ajo e financave Helga Vukaj rritën nga 33 deri në 100% tarifat përmbarimore, por tashmë çmimet e reja kanë pësuar një rënje të ndjeshme deri në 4 herë në varësi edhe të detyrimit.
Pas daljes së titullit ekzekutiv nga gjykata për një kredimarrës i cili nuk ka shlyer kredin, përmbaruesi nis procedurën për ekzekutimin e kolateralit dhe nxjerrjen e pronës të ankant. Për këtë procedurë përmbaruesi ka një tarifë suksesi, e cila varion në varësi të shumës për ekzekutim dhe që arrin në disa mijë euro. Ndërsa për detyrime deri në 500.000 lek aplikohet një tarifë fikse, e cila edhe kjo ka shënuar rënje, me qëllim mbrojtjen e kredimarrësve me vlera të vogla. Ky udhëzim u kundërshtua fort edhe nga shoqata e bankave, por në të njëjtën linjë ishte edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar i cili kërkoi shfuqizimin e tyre, pasi do të pengonte ekzekutimin e garancive. Pas liderëve kryesore europian, Shkupin e vizitoi sekretari amerikan i mbrojtjes. James Mattis deklaroi mbështetjen e plotë të Shteteve të Bashkuara për Maqedoninë dhe për referendumin që jap rrugë integrimit të vendit në NATO dhe Bashkimin Evropian. Sekretari i mbrojtjes James Mattis garantoi mbështetjen amerikane për Maqedoninë. Zyrtari i lartë amerikan tha në Shkup se vendi është i mirëpritur për të bërë pjesë e Aleancës së Atlantikut të Veriut. Gjatë konferencës për shtyp me kryeministrin Zoran Zaev, Mattis u shpreh se marrëveshja me Greqinë do të mundësojë realizimin e reformave kyçe të nevojshme për vendin. Ne jemi të vendosur dhe dëshirojmë mirëseardhjen e Maqedonisë në aleancën tonë. E falenderoj kryeministrin Zaev dhe ministren Shekerinska për përpjekjet që kanë bërë për realizimin e marrëveshjes së nënshkruar në Presp. Kjo marrëveshje do të mundësojë realizimin e reformave kyçe për shtetin tuaj dhe do të vendosë për të ardhmen e vendit. Shteti juaj sapo e shënoi për vjetorin e pavarësisë. Prandaj në këtë formë dhe ju do të vendosni në referendum, i cili do të mundësojë bashkimin e Maqedonisë me shtetet e tjera anëtare. Duke ju bashkëngjitur NATO-s, ju do të rrisni sigurinë e shtetit tuaj dhe kjo do të sjellë ekonomi dhe siguri më të lartë. Kryeministri Zoran Zaev u zotua për realizimin e reformave që Maqedonia të bëhet anëtarja e NATO-s. Bëjmë thirrje për bashkim kur bëhet fjalë për realizim të qëllimeve strategjike të qytetarëve për shtetin tonë dhe për antarësimin në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Për Republikën e Maqedonisë, integrimi në NATO dhe BE nuk ka alternativë tjetër. Këtë e vërtetoi edhe shumica e qytetarëve. Ne do të vazhdojmë edhe më intensivisht me reformat dhe përgatitjet, të cilat do të na bëjnë antarin e 30 të aleancës. Një javë më parë, sekretari amerikan Mattis lëshoi alarmin për përfshirjen e mundshme të Moskës në planin për të penguar antarësimin e vendit në Aleancën e Atlantikut të Veriut. Vizita e Mattis është vlerësuar si një nga më të rëndësishmet e personaliteteve ndërkombëtare në mbështetje të referendumit të 30 shtatorit për ndryshimin e emrit të Maqedonisë. Mediat në Prishtinë shkruajnë se presidenti tha që do të bëjë një udhëtim në SBA ku pritet të takohet edhe me Donald Trump, por ndërsa lajmi ende nuk është konfirmuar zyrtarisht, në Beograd ministri i jashtëm Dačić ka deklaruar se Kosova nuk do të bëhet kurrë anëtare e OKB-s. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi pritet të takohet me presidentin e Shteteve të Bashkuara Donald Trump në fillim të javës së ardhshme për të diskutuar mbi nismën e përkrahur nga Amerika për korrigjimin e kufive mes Prishtinës dhe Beogradit. Mediat në Prishtinë shkruajnë se lajmi ende i pakonfirmuar ka dalë nga zyra e presidentit Thaçi. Të njëjtat burime thanë se presidenti Thaçi dhe ai amerikan Trump do të bisedojnë dhe për marrëdhënie dypalçe dhe zhvillimet rajonale të Ballkanit Perëndimor, me fokus dialogun mes Kosovës dhe Serbisë për arritjen e marrëveshjes historike. Më herët Thaçi ka deklaruar se stabiliteti i vendit është i lidhur me antarësimin e Kosovës në OKB, NATO dhe në BE. Sipas tij, këto objektiva nuk mund të arrihen nëse nuk gjendet kompromisi me Serbinë. Ndaj sipas tij, është propozuar opsioni korrigjimit të kufirit. Por nga ana tjetër, kryediplomati serb Ivica Dačić ka deklaruar se Kosova nuk do të bëhet kurrë anëtare e OKB-s. Oni koji su priznali Kosovo, koji su pravili razne aranžmane. Në lidhje me çështjen e Kosovës duhet kërkuar kompromis. Ata s'duan të flasin për korrigjim, ndërkohë duan Preshevën dhe Bujanocin, sa të zgjuar që qenkan. E dini kur do të ndodhë kjo që Kosova të hyjë në Kombet e Bashkuara që t'i njohim si shtet, kur të bëjë shel gurush, palës tjetër e cila kërkon që Serbia të pranojë Kosovën, ndërsa si kompromis të fitojë asociacionin e komunave me shumicë serbe në veri, unë them, harrojeni, s'ka asgjë nga kjo punë. Sipas tij, autoritetet në Prishtinë çdo ditë bëjnë deklarata të ndryshme, të cilat nuk kanë lidhje me realitetin.
Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Për më tepër informacione edhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të interneti si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim. Mirupafshim.